Unë dhe qërë e një hapë më tutje. Dhe qërë e që ata që interes të vetëm kanë pushtetin, e shojnë varfrin si një instrument pozitiv për të mbajtur pushtetin. Dhe që mos zgjatëm më shumë në këtë çështje, sepse pastaj e kuptoni se ku shkon, po ju them kjo është arsyeja kryesore. Pse mënyra më e mirë për ta shprehur pjesën ekonomike dhe sociale të programit tonë për zgjedhjet e ardhshme është forcimi dhe zmadhimi i shtresës mesme. Me shtresë mesme, le të themi, të paktën për dekadën e ardhshme apo për 5-6 vitet e ardhshme, nën kuptojmë individ me të ardhurat mbi 1 milion lekë të vjetra në muaj. Pse? Këta janë të sigurt për të nesër, kanë siguri për të nesërmen, janë të pavarur nga ana ekonomike, do të thotë janë të pavarur edhe në vendimarrjen e tyre, në mendimin e tyre, në influencimin që bëjnë në familje, në shoqëri, në vendin e punës. Janë më të interesuarit për institucionet forta, për fajsuese të qytetarëve, janë të interesuar që vota as mos blihet, as mos shitet. Janë të interesuar një drejtësi të pavarur, janë të interesuar në masa që forcojnë ekonominë dhe konkurencën, pra kthehen një faktor stabiliteti dhe demokracie për shoqërinë. Qeveria e ka për detyrë dhe nuk po e bën detyrën që të krijojë mundësi për investime që japin të ardhura dinjitoze për rinin. Shikoni vendet fqinje, nuk ka nevojë të shpjegosh, mund të jesh student gjeografie, po nëse trajnohesh për një pjesë të profesionit tënd dhe e ajornon, e përditëson me diçka të teknologjisë informacionit, ka me dhjetra, me qindra kompani europiane që mund të përdorin, ka nevojë për personel të kualifikuar të trajnuar në të fushë, me të ardhurat që fillojnë nga 800 euro, fillojnë nga 1000 euro në muaj. Dhe nëse ne arrim në vitet e ardhshme të trajnojmë rinin shqiptare me avancimin e fundit teknologjisë informacionit, ne i ofrojmë Europës një treg të jashtëzakonshëm pune duke i mbajtur të rinjtë këtu. Sepse po të shikoni një segment i madh i të rinjve që largohen, synojnë pikërisht këto vende pune në vendet e Europës perëndimore. Natyrisht, atje mund paguhen një herë gjysëm dhe dy herë më shumë se sa shpaguhen këtu për të njëjtën punë. Po asnjë vend nuk bëhet si vendi yt. Sigurisht edhe kosto jetës atje është pak më e lartë. Nuk mund të përballohet kosto jetës në Gjermani me rrogat e Shqipërisë, është e qartë. Por ne mund sjellim në Shqipëri vende pune me rroga dinjitoze. Ne mund sjellim veçanërisht siç e thash në fushën e teknologjisë informacionit apo të inxhinierisë. Me që folëm për çështjet e inxhinierisë, vagona apo jo. Po ju mund të programoni apo mund të projektoni nga Shqipëria për tregun evropian. Teknologjia bën të mundur sot. Dhe të paguheni me të ardhurat në nivelit evropian. E gjitha kjo është e mundur. Nuk ka për të rënë nga qielli. Gjëja e parë që duhet bëj është detyra e qeverisë të krijojë një klimë pozitive për investimet. Sigurie, konfidencë, taksa shtulta, konkurruese, çmime të konkurruese të komoditeteve bazë të ekonomisë, që është energjia elektrike dhe nafta, infrastrukturë për bizneset që do të vinë, trajnim. Këto janë prioritetet. Dhe këto janë dhe prioritetet e programit tonë. Kur flasim fjalë bie për turizmin, ne po bëjmë një partneritet me disa nga institucionet më ekselente të Europës, në fillim për të trajnuar rinin shqiptare, për qenë aftë për të përballur me sfidat e turizmit, nga menaxhimi i hotelit, tek cateringu, tek menaxhimi i turizmit sezonal, e deri tek punët e profesionit të cilat mungojnë, që nga hidrauliku tek elektricisti e gjithçka tjetër. Kjo është detyrë e qeverisë. Është detyrë e qeverisë të krijojë kushtet për këtë. Dhe në këtë kuadër, se ndoshta ikëm pak nga tema, nuk ka kornizë më të përshtatshme, edhe në kuptimin e njohurive,